Përshëndetje, një kafe me Labin, unë jam Floriani, jam të gjeru videoklipin vetëm vetë, shpresoj që kam jo pëlqy. Sonte për ti bëhem gati, më nëzi presun të takoj, fema tjera, pa ti një. Sonte ajo është më i mira, në të nëjë të dridinin, fema tjera, nuk pësha. Ndërkohë që këtu mbrapa meje është bërë dhe xhirimi i klipit Matrit të Florianit që po e bjen tash vet single, e kam ofër edhe Adrianin, cili kam na fol pak më shumë për këtë projekt. Adrian, mos pore mirë se erdhën në Prishtinë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sa për gjashtë mëngjes janë këtu edhe jemi këtu unë. Po jena të munu me dalë sa më profi këtë videoklip. Këto janë një prej skenave që keni tu i pa mbrapa meje. Ja, i faceri aty Floriani me shok të vet edhe shoqet e veta aty. Është projekti i parë i Florianit. Është një këngë që me të vërtetë kena punuar me shumë zemër, me plot energji. Besoj që është një këngë shumë e qëllume edhe për moshën e tij, edhe për publikun, një këngë e përgjithshme. Mu për vetin pëlqen tepër shumë. Vjen mirë që e krytëm, tani jena fokusu ma shumë të në klipin. Kena intermedia kujdeset komplet për klipin. Ja, jeni tu e pa sa profi janë komplet, genci, dreni, kamerman një tonat, po. Unë vetëm jam një, aj, bra pa krejt punët, po. Se vendos me bu një klip, dhe me thonë edhe një kongë veç vetë Floriani, a ka pas nevoj me bu Floriani gjithë shysh një? Po, normal, ajo është këngëtar, është këngëtar i cili, normal, i cili duhet e nësë me ardhë, ajo e mira e ti, ardhëmëria e ti, si këngëtar aj vetë. Këtë shka kena pash bashkëpunim, është thjeshtë si duet, a i gjderë kam egzistu, a i duet, normal dheri sa jena të bashkëpunu. Po, prapë, në vend pare... Me thonë që s'kanë marrë dhe projektet tjera? Jo, e nësë në vinë projektet e tjera, po prapë, në vend pare kom karjerën e ti si solo këngëtar. Dësa krejt tjerat edhe vinë me kalimin e kosë. Në mënyrë spontane, normal. Pse vendas me bo pikresh në Prishtinë këtë klipin? Pse, po, pikësforjo e intermedia e produksioni Prishtinës, mu po më pëlqenë, përgjësion, kom insistu ma shumë të kati kret videoklipet, dy videot e fundit që i kena bo me mu gjiru këtu në Kosovë, edhe kret, duke fillu për në gjiru s'kuqa, ku ishte edhe ti pjesë videoklipet. Jo, veç medi u konë, meti, pa, normal. Një tarë me të sama shpejtë, si dijet. Në treshin i cili do bëhet në Mars. E ki një projekt që pëdënë me bërë bashkë më të rrëmë? Po, është një projekt shumë i mathi, cili ka 4-5 mujë shkajna të menu komplet skenari me intermedia, është vazhdimin gjyres kuqe, ku aty jena pak më të madhe, që në mos Florianit, po, mos të zbulojnë më mirë talojnë asë i të lena, kena pak hapsirë dheri atyre, tjetë pak më shumë si surprizë. Po, se jena fokusu ma shumë të Florianit, ash, kush ka bu tekstin e kongës? Tekstin e kongës e bori Festi Marifi, njokur si Lirik Alsani, cili jo tek shkrus edhe për kënga Nojti Qik. Instrumentari, muzikën, këtë... Po, komplet produksioni jam, unë jam si një gati për krejt projektin, si një producenti për qitë shumë. Rëth këngës normal jam, për kujdo sër komplet unë, është produksioni jam. Teksti festimi dhe janë bashkëpunim me intermedium, besoj që jena një dy forcat që mendoj që kur bashkojnë, djerim produkt mirë. Edhe organizimi është shumë a i mirë dhe shumë a i madhë kuptohet. Po jena të munu, adenë si jo për punë e klipit, kjo seni ma i letë, po mdoke dita e gjirimit, seni ma i fështiro dirisa dvjente e gjirimit, duke e bërë skenarin, organizimi, njerëzit, stylingun e shumë sena tjera. Adriana, kemi shtu diçka për fund rrëth për këti projekti që është të bu? Po, veçan, që akome pos, tre... Po, thjesht veçantia o që është kënga e ti e parë, është po mdoket, me se dhjo, këngëtari majri që da del në skenë, po. Që është në skenë në showbizit shqiptarë. Jena fokusu më shumë të ketat publiku në tinejgjerave, si tem. Po, me qënë se e këndonë shumë bukur... Edhe publikë që janë me mështë të mështë. Po, ajo është e bukur. Ja, me ngjyrën e kuqe, do me thënë ajo përfitoj krejt zemrat, prej krejt mosha. Edhe shpresojmë që edhe me këtë këngë, ka din të ketë një start i bukur.
Okay. Na po vazhdojna me xhirimet edhe kena me po çfarë po bëni, ndërkohë që na po vazhdojna me nejt bashk e Florianit dhe si turistë. Ken... Okay, është konga e parë, e di si të mora, edhe pse s'di shtambe të ngutë shkaku që jetu i buklipet edhe stresovësh pak apo? Ki pak stres apo? Po kam pak. Okay, suksese. Faleminderit. Për sot del klipa edhe në pravërsisht, a e keni menu? Jo. Okay, kur del na jena në kod.